Imam, dhe di s'ka për trajnerin. Është pak... Qa ka ndryshë aje? Edhe roli jotë pozita jo të ke vlasnia ku, sepse qofim më gjallë, më nuk e din qasë. Ka ca sekreta aty që do na i tregosh qikësë? Apo mos është kjo kulmi moshës pikuris futbol? Gjitha më, hajte, me që situatë? Është... Mendoj që pjesa ime kam punu me trajnera shumë të mirë. Gjatë karierë, sidomos 6 muajt e funit, që isha dhe korqa me profesor Dajen, në vërte që kam mësu shumë jashtë mase, ndërsa përsa i përket trajnerit, është shumë rëndësishme që është njëri shumë pozitiv. Më pëlqen, do më thënë. është shi komunikushëm, jafrushëm, edhe ato lojtarë që nuk lozin, e di që e duan. Jo, situatën tënde të mirë, ja dedikon, duhet pozicionin që gjithë... Imam, duhet këtë dhe është trajneri, është po, atë po, atë do vazhdoj, që aji në qofë se ka diçka, do më thonë, a e thotë gjithë më parë nesheve, luar një futbol, knaqën e me vetën, funda fundit është thjesht një loj, në kuptonë, është loj, futboli është loj, knaqën e thotë, gaboni, bone, nuk e, nuk po thëmë që tjetë në vazhdimësie, kuptonë, po... Që e më ngacmoj më shumë këto tifozët Shkodranës, ato mbajnë për këto batutat, rrugëve këtu për shohin. Këtë neshje kanë arë tifozët Shkodranës, dhe më përpare sërse kishte, po gjëra kryesore që dundë, dhe më tonë që kërkojnë gjithmonë, edhe kur më ndalojnë qytetë dhe shumë. Jeton Shkodër tani, jeton Shkodër? Aman vetëm të lutëm thënë në futë në stadium. Si ta gjemë në cimë gjërë futë në stadium. Jemi në fundë kësa pjesët parë, me që të kemi përball anës, nga gocët e përputhes, midis anës, anës tjetër, Melisa, kush është e katra? Sindi. Dhe Sindi, midis tyre të katërta. Dhe këtë dojë si tifozë nëmër një në stadion, fillimisht. Për zotin, të them drejtën, nuk e kam pa kur përputhen. E di që kam pasi shoqë aty. Për këmbë për këtë gjuar. Kam shoqë aty që kam shumë vite që e njoh Shqipen, po e di që nuk është më. Shqipen? Shqipja s'është më. Atë njeh, atë ke shoqë? Po. Ore ti, ore beqar ndërkohë. Jo, beqar. Beqar? Ana. Në përputhen. Një beqar si ti, ku është brenda? Jo, të mbaroj njëherë, të mbaroj fazën, pastaj të mbaroj një fazë. Mund të dalë kampioni me Vllazërinë dhe direkt aty. Një kishim dhe u largua, kështu që është i vendosur. Kush ishte futbollist? Kush ishte futbollist? Duke ja njohur karakterin dhe tipin që tani, mund të kishte futbollist e përputhen. Kush ishte futbollist? Një takim. Mos ka qenë një takim. Edhe mund ta bëjë. Kërkohet një futbollist në përputhje.